Sí. Po e tregoj këto dy gjërat. Këto jam zbathë, si që kanë shumë të mëdha. Unë këto i mbaj në frigorifer dhe kisha pak që i kisha nxjerë. Edhe këto janë super, kur janë të ftohta, bëjnë një mrekulli për lëkurën e fytyrës. Kështu që unë nuk bëj botox. Nuk më pëlqen botoxi. Hyaluroniku është shumë i mirë në fakt, më pëlqen hyaluroniku, por prapë jam shumë herët që të bëj ndërhyrje në fytyrë. Megjithëse kam shumë frikë, unë kam shumë frikë gjelpanat. Nuk e di a doja dalë ndonjëherë, por këto janë shpëtim, unë kam edhe të tjera. Kam dhe një tjetër, jo të tjera, një tjetër jeshile, dhe janë shpëtim sidomos në frigorifer. Super! Në mëngjes edhe në mbrëmje. I pastrova pak tani me tamponat, edhe do t'i vendos këtu, më vonë do t'i vendos në frigorifer. Tek ngrirja. Edhe unë tani nga që ishe shumë të ftohta, fytyra ime nuk e duronte dot, se ishe shumë e ftohtë, dhe i lash pak. I nxora që kur ngrita nga gjumi që shparë. Për shëndetje zemrat e bukura, ja ku jemi prapë bashkë si gjithmonë. Do t'ju them dhe mirë mëngjesin, në fakt jo vetëm për shëndetjes, pëse tani është mëngjes. U bora gati shpejt e shpejt, që do t'ju tregoj edhe outfitin, që është bluza me fund. Dhe do të shkoj sepse kam një lyerje dhe një prirje. Do të kthehem sepse aty ku do të shkoj do të kem një supermarket gigant dhe do të shkoj ty brenda. Ka shumë gjëra të bukura, do të dua që t'ju tregoj. Atje ka gjëra, ato që më pëlqejnë mua janë këto dekoret e tavolinave, etj. Po ka shumë gjëra të bukura dhe shikoj mos marr ndonjë gjë sepse doja për të ndryuar mulesën e krevatit në fakt. Këtë javë kam menduar që të lëj me gëlqere këtë javë, sot zbesoj dhe nesër nuk e di. Sepse më duhet shkoj të kthehet te Lidl, fatmiri do pantallona pune që janë tre çerekshe. Këto që janë me xhepa anash,
Edhe kështu që më duhet që të shkoj t'i blej, sepse vetëm Lidl ka. Kur të mbaroj atje, do të shkoje, sa të mbaroj nga supermarketi, të mbaroj punën njëra, ne i këtej, do jenë vërdal. Do të shkoj më pas tek Lidl, do të marrë edhe dy gjëra, edhe pantallona puni. Më duhet të luj me gëlqyer dhe po mendosha se çfarë ditë do luj me gëlqyer, nuk e di. Ndoshta sot jo i herë, ose mund të luj mbas dite, ose nesër, sepse vende vogla kam jashtë, që akoma nuk i kam luaj, ka ngel thezi gëlqyerit që kur e mora. Dhe outfiti që po të regoj gjithë tani, ja, këtë jam zbathë, ky është fundi, është fund saten në ngjyrë pane, do thoja, edhe këtë bluzën e thjeshtë, kështu do ikim, do marrë dhe çantën e madhe, që do të vendosë në makinë, sepse makinë do iki. Kështu që shkojme të pim kafe në mëngjezi. Ku do shkojmë ne pa kafe në mëngjezit? Srim do të ne pa kafe. Që gjithmonë tek Mikel. E mora dhe kafe, ja. Kajmak. Kështu që marrë të pi edhe hura. Pak fare, dore, 2 minuta se do i kemi. Mbarova punën, tani po mbajta telefonin dorë, se në hape dhe semafori, edhe po ikim në market, pastaj në Lidl, në dy supermarkete sot. Mora këto kuvertë, që do të tregoj të shtëpia për të ashtru të krevati, se nga që i hoqa të gjitha edhe, dy psonja për gocët. Edhe ku më kanë çuar këmbët. Më pëlqeu ky set i pjatave i punuar me gdhëndje, edhe ngjyra shumë e bukur, verore. Më pëlqen edhe dekori tavolinës, oh my god. Dhe të shikoni pak të dekorin tjetër. Me këtë ngjyrën, këto janë është ngjyrë e verdhë, pavarësisht se duket pak si jeshilet e kamera, por është e verdhë. Më është pak zhurmë këtu. Pra më pëlqyen shumë. Pra dekore fantastike, fantastike fare. Ta si ndaja me ju të shikoni pak e dhe të regojnë pra dekor me ngjyrën blu. Shumë ide të bukra, shumë ide fantastike. Edhe pjatat si peshk, gjithashtu dhe ngjyra këtu që unë e adhuroj, që kjo ngjyra besh edhe bardha nuk do iki kur nga moda. Fantastike, pra kjo me picetën është një ide për dekor tavoline, kur keni miq. Fantastike fare. Super, dhe ajo që më bëri për shtypje, më pëlqyen shumë këto, Bohemia, janë kjo marka Bohemia e gotave dhe të gjithë dekoreve që janë për tavolinë. Më pëlqeu shumë. Edhe këto ishin shumë të bukura, sepse i ka kristal. Dhe t'ju tregoj edhe prap dekor tavoline. Wow! Super, super, super. Super. Nuk e di pse pëlqej çdo gjë në jetë. Oh my god. Këto, të thoja këto setet këshu, si dalg, dalg, val, val, këtu tek buzët, janë e shumë në mod. Shumë në mod. Fantastike fare për të në dhënë dhe ide. Pse jo, ta dekorojme tavolinën, jo vetëm kur kemi mish, por edhe për shefin tonë. Ajo që do të marrë është një dras nga kjo, shumë e bukur. Jo vetëm për të gatu, që është shumë e thjesht, por me gjithë unë kam ato 4 orët, por është shumë i mirë edhe kur i vendosë në tavolinë me djathra. Për shumë më nëndë brëmi, jam shumë gjëra këshu. Djathra, gjëra salatrat leta, dhe gocët dhe i servirë. Kështu që ta marrë një, sepse kjo që nga me ullje, nga 7, thot 5-60. Pra, ka 20% ullje. Edhe dy gjëra që ktheva tani tek Lidl. Edhe do të
shkojmë pak tek rrobet, por rrobe pune nuk ka. Jo, nuk ka, po janë të kuqe. Ishin këto këtu, të kuqe me të zezë, po fatë mirë nuk i do të kuqe, këto që janë për në verë. A i do ose të zeza, ose kafe besh. Kështu që nuk i do, fatkeqësisht, zgjedhëm dot ngjyrën që donte. Morëm dhe klorin, Kleenex e përdoj gjithmonë. Edhe të marim aromën që përdorëm, për të gjejmë. Edhe usull për të larë. Soda bikarbon. Barova, shpejt ke makina, se bën shumë vap, jashtë jo këtu brënda. Nuk e dip se këtë zoqë gjithmonë këtu e gjenë makinë time. Unë do ju të regoj pak e se sa është pra gradë Celsius sot. Shikoni pak, sot është në Greqi dita më e nxehtë e vitit dhe është 46 gradë. Pra, shikoni qik. Sa hyra, mos kujtoni se timoni kapet, nuk kapet, është shumë i nxehtë. Edhe unë që nuk ja kam vendosur atë mbrojtësin. Ai ai, edhe do rri pak jashtë derisa të ftohet të nes kondicionerin. Te njëshi e kam të shumë, do të çoj deri këtë treshi. Do ju tregoj ça mora përveç atyre që do ju tregoj në shtëpi, se tani na ftoft çik makina. Ja ku janë mbrapa. Mora isha edhe tek supermarketi madh me ato gjërat e bukura, siç e patë edhe ju. Shikoni ça përfundova duke marrë këtë kapelen për 4 euro. Jo, 4 e gjys, shanka. 4 e gjys. 4 e gjys. Dium si duket. Edhe shikoni se small është, kokë e vogël tani te Suze. Se dia do nxej makina me këtë, domethënë kur shkoj plazh. E mora me pushime. Tashi do shikoj Fatmirin dhe thot ti dash ke event madh vetëm për kapelen. Është shumë e lezetshme, po nga që kam kap flokun të pus brapa se çka po gjithmonë tani me ato ampulat që po voj, siç ju kam thënë. Tashi ose është një shkurje madhe, po hec më, na shkon, na shkon, hajde ndej do na shkoj, s'ka ç'a të bëj. Shumë e bukur është. E përfundova që mora kapelen. Dhe kështu që do nisemi shpejt se na vajti von. Do bëjmë edhe drekën. Unë mora një Sprite për ta pirë tek Lidl. Edhe kisha qef me vajtë ke shpia, po në vajtë i vonë nuk po këthej të shpia. Kam lënë kafen, e kam harru në maki që në mëngjes. Kur e provova pak kam frikë që ta pisë, sepse nga që është me qumësh, edhe kam dejtë me kaq në zetësi, pra me 26 gradë. Edhe thash do jetë prish. Kisha frikë se helmohem. Kujtova si sheftot. Tash mos ndoshta ekziston akulli akoma. E në ninda e vro, krevati në atomiko strome një lagjaj, me të lëngjis i mërmaj. Anotere skoles delta, lapu, delta, kjo sinkronis i dikositës. Tani sa mora dhe një unboxing, që e këshim porosit me argita në internet dhe po ikim në shpi. Ja ku erdha në shtëpi dhe po ju tregoj këto dy gjërat, pra siç u ktheva nga puna. One top. Më pëlqen shumë, sidomos këto ngjyrat. E mora dhe këtë mulesën që do ta
Do të vendoste krevati. Shumë material, pra më kujton si materialet që përdorni në gjyshe tona. Super i bukur. Do të hap dhe, kur të vendos, do t'ja të regoj. Dhe ka marë 31 euro me ullje. Është 2 e pas kam rapsht. 2.20 me 2.40. Pra, ta kthejmë kështu. Nuk ka e kllafja steku, pra është vetëm kuverta. Kuvertë verore. E doja një, sepse duke qenë që i hoqa të gjitha, thash, marrë dhe një, një e ka ngoca, dy. Edhe, te Nike, ku mora argjitës këto tuta të rozë, te Nike, te Adidas, më falni, se harrova isha dhe atje, po nuk mora. Mora këto tuta të rozë shumë të bukura, me vitë barë, gjithashtu mora një set për Fatmirin, po përgatitemi, si të thash, për pushime. E, isha tek Nike, pra dhe mora këte bluzën, këte mora set. E, nga 29.99, 23.99, pra të shmimet, për ju të regoj të shmimet, gjithashtu dhe tutat, pra mora set. E, mora tutat si mbaj mund sa ishin, të shikoj këtu. E tutat, tutat i shhequr, pa më duke dhe tutat aj që ka marrë, diku tek 23 apo 24 euro, pagë një eshtra. Por shhequr etiketa këtu, ja. Kjo këtu. Nëse. Kështu që këto ishin dy mini blerje, si që morë lekët ikën, goca. Do t'i laj, do t'i shkoj një uj me dorë, gjitha do t'i laj. Këtë kuvertën jo, nuk është që do t'i shkojnë do njuj, kuvertën do të vendosë, nuk është që do mbulohem me këtë, për dekor, besoj se është e pastër. Mendoj që mund t'a laj, po në bazë disa ditësh, se nuk e di pse s'po ndurohet t'a vendosë njëri, shkon apo nuk i shkon krevatit, besoj se do i shkoj. E, na erdi kjo porosia për robe plaq, po këto mathit që i kanë shumë të mëllaj. Medium. Small medium janë. E, këto edhe mund të mbëjnë, sepse lidhen kështu dhe duket si kur është bashk. E kështë këto të minat kështu. Po më duket si të më dha, ja nejse, do t'i provoj për t'i kënë plash. Ose mund t'i provoj sot, sepse nuk mund t'i kthej dot. Nuk kanë drejt këthim këto. Tani në ngellen këto haul që mora të Lidl. Pak një 4 kresant, lëng frutash, ka marrë 3 lojesh që jese plerash, janë me aromë. Ja dhe këto tre specat që një pëlqej shumë, është me mbrani, kjo letra, që mbledh se ushqime, të këpjata, të i dukshme. Akullore që të t'i fusë shumë shpejt në frigorifer, sepse të nga shkryen, mos them që dhe i diku janë shkryer. E, këto mora dhe këto të paketimit me letra alumini, pra, që i marim për në plazh. Gjithashtu salcë mora që ti kem, mos e përdor shpesh salcën e bërvet, sepse është shumë e mirë dhe unë dua që nga pak në pak, derisa të marrim tjetër në Shqipëri, sepse ka mundësi që ti ikim me pushime. Tu kemi bajame si gjithmonë, djathi bardhë, soda bikarbon që unë nga tregova, tu janë ullit të mbushur me djathë, është ky djathi i mykur, sepse ka këtu. Pra janë të mbushur me djath të mykur dhe janë shumë të mirë. Quma është, speca jeshil. Ka marrë mini pitet vogla, në kërkun gocat nga këto. Edhe nga pitet e tjera, që do jua të regoj, nga këto pitet tortilat. Mi kërkun gocat morën telefon dhe nuk ja për isha qefin, që. Janë dhe këto, me sa mora vesh ishin, që është në rush francez. Pra hera parë që e kisha dëgjuar, se e kisha parë, dhe nuk e di, më thonë, një është e vërtet apo jo që këto quhen rush francez. Pra në supermarket më thanë këto gjë, që e mora vesh të thonë që këtë qënë ka rush francez, gjithashtu domate, mora e qik dardha, dy kastraveca, u thullë për të larë, të bardhe, gjithashtu u, do ju të regoj këto dy zbukurimit, sa më pëlqen këto letra, kur isha e vogël i shtypja shumë, po të gjenim këshu. Sa herë që gjenim që blish në një placë e këshu, i shtypja këta i kësha i qef, doja të regoj. Këto janë letra të lagura, që i mora me ullje 4 copë, ne i përdorim shumë dhe janë për beba këto, se na pëlqen këshu për beba neve. Edhe i tregova të gjitha, i tregova, por këto s'kisha të regu në fakt, si mora 2 copë.
Kështu për t'i mbush me fjalë me diçka, me qirasi, me gjëra, kështu për bukurinë. Edhe kur ham gjezin, pra ishin shumë të bukura. Një nga këto ishte 2 euro. Pra shikoni sa e bukur. E mora 2 copë, se thash nuk është se më duheshin më tepër. E do t'i rregulloj, do t'i laj pak këto dhe këto do t'i vendos në përvende, sepse do t'i gatuaj. Sa undrova edhe me që kam radhë nese për ndryqër qafët, jo sot, do të vendosë të mulejsën si për këtu, që të shikoj si do rri, si për kësaj tjetrës. Nëse na pëlqen edhe mund të bajmë deri nga mbrëmja. Pasaj do të heqë, që kur ndryqër qafët të vendosë pra, të shikojmë si na rri dhe si do duket. Edhe unë si kam desë dritën e dhomës. Pa super, super e mirë e bukur. Fantastike fare. Do t'ju atregoj nga afër. Super. Duket shumë e bukur. Do t'ja tregoj nga afër ato punimet e luleve. Ja. Duket që shumë copë fantastike. Kështu që rriko t'ja bukur, edhe madhësia është fiksë. Dhe voilà, erdhem në kuzhinë, do të vendosim këtë që morëm, që e blem të re. E lava. Edhe do të gatuaj, tu kam vendosur mishviçi, poeziej, dhe do ta bëj me perime, gjithashtu dhe me patatet. Edhe këtu te kjo tava, por derisa të zi mishi, unë do t'i pres, do t'i marinoj, do t'i lej pak të marinuar edhe në vaj ulliri, edhe do t'i mbuloj derisa të zihet mishi, sepse dua mishin që të jetë i zier, që ta vendos në furrë, jo për shumë orë. Për shembull, mjaftojnë që zarzavatet zbuten. Pak me kapak, më pas doja heq kapakun, edhe që të krijoj atë ngjyrën e bukur. Tani do pres perime, gjithashtu do ta shoqëroj me një super, kështu do marr një pirex, pirex e kam heqë dhe unazën, se më bezdis kur pres me thik, dhe pirexin do të vendos dardha të pirexi, me fjalë të ajo të psi gjami, do thoja, në qovë se ju që nuk e keni dëgjuar, është kështu prej gjami. Tepsi katrore, ose nuk e di, mund të vendosit e grethorja, të ik tjetra, të ik tepsia që ka vegje, doreza që kapet, edhe do të vendos dardha për t'i pjekur, do t'i ndaj në gjysëm, gjithashtu me atë djathin hollandez, hollandez apo francez, më duket francez, se këto janë dy lojesh, ka dhe hollandez, ka dhe francez, por nuk e mbajmën tani të shfare ka marrë, do e shikoj frigorifer, se më duket është francez, edhe ai djathin rumbullakët, e do t'i pjekim dardhat me atë, edhe në fund fare pak fare me mjaltë, edhe super do dalin, edhe do t'jetë një shoqërues shumë i mirë i kësaj tavës. Do t'i trazoj dhe do t'i mbuloj që të rrim pak kështu, të marim pak aromë të mirë, se e kam ullë edhe zjarin e mishit. Dhe direkt për në furë gjysëmore me kapak, edhe pasaj do t'ja iq kapakun që t'marja të njëzhyrën e artë. Nuk është nëzet. Edhe si përfundim, thasht t'a bëj me këtë
tavën, kështu me vegje. Edhe këtë djathin, që ky djathin në fakt është francez, se nga trova me tjetër hollandez, por është francez ky, që e përdor shpesh edhe unë. Ky Camembert, jo kam tregu dhe tjera, është shumë i stinës në këto kohë, disa hajt, apo jo? Orë me kajsia, me çfarë të dëshironi? Jo vetëm me domatinja, normale. Ando da vendos këtu, edhe fetat e dardhës. Do t'i jetë pak mjaltë në fund edhe pak arra të shtypura. Ose bajame, të dyja shkojnë. Këto dy dardha do t'i presë, nuk e di jo, do t'i bëj gjysëm. Tani do ta marr, do vendos edhe këtë për ta pjek. Tek zgara poshtë edhe në fund fare siç u thash me mjalt edhe arra. E kisha ngritë temperaturën e sobës dhe djathi kishte shkrirë komplet. Shi si është bërë djathi? Kurse dardhat janë zbut, hera e parë që më ndodhë dhe është bërë si pizë. Pra po ta kapësh këtu, shi se mirë, e palos këshu edhe tani do t'i hedh pak mjalt edhe arra. Ky mjalti këtu e shkriva pak se kishte ngrirë. Edhe duke t'i hollë, se këtë mjaltin e sjell Kunati nga Shqipëria. Kam edhe këtu, ky është me hoje. Edhe pak e, kështu që nuk i dua të pjekura shumë. Pak arra të thoja. Po do t'a palos këtë djathin, super do dalë edhe ky kështu. Duhet në njëherë për sy. Më do t'i bëjkë shumë e dorë, se nuk është që ku ka mjaltë, do ngejtë si arra. Se keni idenë qërëshi eshtë, po qëfar arome që vjen njerë. Edhe pak do heqë edhe atë tavën e mishit. Do ta bëj me arra dhe këta, që ta palos. Kështu edhe ta ham. Do ta bëj si rolo. Si rolo e mbushur, përse ato djathrat, kur e shkrim komplet, do t'ja bëj dhe atë recetën, i mbush edhe i rrumbullakos. Dhe voilà, do ta mbuloj tani. E ta kshu e paraqitshme nuk na doli, po hajt ma. Hajt, shumë mirë është. Mbaroj tash që do ta heqi, po të përcëllon. Na ra mish. Kishte ngjecë ke kapaku. Do ta vete lavamani. Dhe me salatra si gjithmonë. Bëra me ca pika gëlqere, sepse lypa me gëlqere, për arsye për të disinfektuar vendin jashtë, sepse kemi mace.
Edhe na vin gjithmonë mysafirë e macet, kemi komshi këtu që kanë bërë një vend që i hedhin në ushqim. Edhe unë kur kam për shumë tepër, shkoj hedh, kanë një vend, por nga që na shikojnë që i hedhim ushqim, dhe na vin edhe ke shtëpia që ndrojnë ke dera për qef. Problemi im është që unë e dezinfektoj shpesh, e laj shpesh me klorin, sepse Adrianën e kam alergjike ndaj pushit kafshëve. Edhe ndonjë arush tek ty që i kemi pas bler këto kohët e fundit, është sepse çur ka qen bebe, na ka thënë doktori që atëherë që i kalon me kalimin e viteve, mbasi të kaloj moshën 8 ose 9 vjeç, ajo duhet të ruhet shumë. Neve jo se nuk kemi dëshirë që të majmë mace, siç shikoni se ne po ngordhim gjithë për i macën në shtëpi, po ky është problemi. Dhe ajo të shtin shpesh dhe mushet kështu me puçra timta. Kuqe, kështu nuk ka kruajtje, por vetëm se mbushet komplet, pra është direkt nëse ka kontakt me kafshët. Gjithmonë, për shembull, edhe kur ka shumë qef që ti fërkoj, e lejoj dhe direkt do gjen në një vend, në një banjo, kudo që jemi, për shembull, që ti laj duart mirë direkt shpejt. Plus edhe letrave të lagura, por nuk është ato bëjnë punë. Duhet se s'bën ujë me sapu. Kështu që do bëj një banjo tani se jam bërë gjithë pika gëlqere, sa do që i lava moj të ngrote, kratë, prapë kam akoma dhe nga duret, prapë do t'i laj, prapë do bëj dush, dhe do t'a mbyllë, do të shihim në next video, në videon tjetër, tani është ora 10 e darkës. Natën.